Të gjithë duam muskuj barku të sheshtë dhe tërheqës si këto. Pra bëuni gati për ta transformuar barkun tuaj nga të qullët në të fortë dhe të pashëm. Imagjinoni sikur të mjaftoni të shtrirëshit për të formuar muskuj të tillë kaq perfekt. Ju prezantojmë Wonder Core, sistemi i ri për stërvitjen e muskujve të barkut, i cili ndihmon për kalitjen e barkut tuaj dhe për formimin e muskujve që gjithmonë i duam. Sekreti i Wonder Core qëndron në dizenjim me rezistencë të dyfishtë. Me Wonder Core, muskuj tuaj sforcohen në ulje edhe në ngritje për çdo përkulje që bën. Asnjë lëvizje nuk ju shkon dëm. Wonder Core përkulet më tepër se 180 gradë për një kontraktim maksimal drejt në zonën e barkut dhe mesit të trupit. Muskujt tuaj sforcohen kur ju shtriheni. Sistemi e përqendron rezistencën drejt në pjesën e sipërme, të mesme, të poshtme dhe në muskujt anësor. Dhe Wonder Core bën edhe më shumë se kaq. Ka një mbështetje të rrotullueshme për të kalitur muskujt anësor. Më pas mund të stërvitemi me gjujin për muskujt e poshtëm të barkut. Kjo e bën Wonder Core një pajisje fantastike, 4 në 1 për muskujt tuaj të barkut. Është vërtetuar në testimet universitare që Wonder Core krijon mbi 200% aktivitet muskujsh në krahasim me të njëjtat ushtrime në dysheme. Përveç kësaj, Wonder Core ka 3 nivele rezistence që modifikohen lehtësisht. Fillova të shoh rezultate sapo nisa përdorimin e Wonder Core dhe jam plotësisht i kënaqur me çfarë kam arritur. Un kalova nga 29% vjam trupor në 15% vjam trupor. Un jam 49 vjeç dhe ja adhuroj muskujt e mi. Dhe më e mira, ju jeni ulur në një ndjenjë shumë të rehatshme me rulon të trashë të cilët ju japin një masazh gjallërues. Ju do të merrni gjithashtu udhëzuesin e ushtrimeve Wonder Core dhe udhëzuesin e ushqimit i cili është plot me receta të shijshme dhe sekrete për ushqim të shëndetshëm, të cilat do të arrisin metabolizmin tuaj dhe do t'i djegin kaloritë edhe më shpejt. Ky është sistemi plot Wonder Core, juaj për vetëm 17.990 lekë. Me Wonder Core do të riktheni linjat dhe muskujt në zonën e barkut, belit dhe shpinës. Për siluetë më perfekte, telefononi. Ju presim.